Ke ndo një gjë për të më thënë mua, Naruto? Vetëm atë që të thashe dhe herën e fundit! Kush është dështak, do të mbetet gjithnjë një dështak. Nuk mund të ndryshosh. Hinata, të betohem bi fjallën time. A i shikim, është më i qetëni, më i sigurt në vetë vete. Është i pamundur që të mbahet. Do të rim tu gjithë ditën duke folur ne të dy? Mjaft me fjalë. E shpall ndeshjen e parë. Të hapur. Ti nuk e asë një shansë që të më mundësh. He, me të vërtet e ke, unë thjeshtë apo të vijë në provë deri tani. Teknika e multiplikimit të trupit! Teknika e multiplikimit? E kuptova. Vërtet e zgjuhë. E ka shpërndar çakrën në mënyrë të barabartë midis tyre, saqë edhe Bia Kugani im madje nuk mund ta dalloj të vërtetin. E po këtë kemi për ta parë më një herë. Nëse ke ndërmend të vish, i jepi. Nuk mund të besoj këtë. Ma gjithmonë më ka thënë se nuk e kuptoj se kur duhet të heq dorë. Teknika e multiplikimit të trupit. Këtë do të shohi, mos u shqetëso. Neji arrin të shohë pothuaj se 360 grad rrethërotu me anë të Bia Kugani të ti. Është gjithçka e kotë, ai mund të zbuloj çdo sulm të kundërshtarit. Te tricepsha! Dy goditje! Katër goditje! Pesë goditje! 16 goditje! 32 goditje! 64 goditje!
fillojmë. E pa besueshme, nga bien gjitha jo energji. Panice, kjo është edhe më e fuqishme nga jo që kam djerë më parë. Rotation! Çfarë? Sigurisht që jo imi! Nëse mendon se është e kodë luftosh, atëherë mos lufto! Pranoj fatin tënd! Shpejt, duhet të përdor rrotullimin! Kam për t'i ndryshuar rregullat e klanit të jugës! Kopjet e mija ishin krejt qesharake. Kjo është arsyeja sepse unë praktikova me këmbullje me to. Edhe ti mund t'ja dalësh mban, sepse në fund të fundit, ndryshe nga unë, ti nuk je as pak dështak. Fituesi është Naruto Uzumaki.